Nuk e kemi ende të qartë pse fakti që një vajzë e njohur punon si kamariere, guzhiniere apo pastruese bën kaq shumë zhurmë në mediat shqiptare. Nëse jeta që secili zgjedh të tregojë në Instagram tregon luks dhe rrobat mbajnë aron firmato, nuk është patjetër vajza një biznesmeni apo akoma më keq që dashura e fshehtë dikujt që përbën problem. Për sa kohë nuk i vjet askujt dhe nuk fiton djersën në kurrizin e dikujt tjetër, duhet të ndihemi krenar për punën që bëjmë dhe atë çka jemi. Casey ka folur për këtë situatë nëpërmjet një Insta story ku shkruan: "Un kam punuar gjatë 18 vjeç. Në asnjë moment nuk e kam mohuar punën apo të kem djerë turp. Punoj 5 ditët e javës në bank dhe pasi mbaroj aty punoj edhe në lounge. Kam qenë vetë ajo që kam postuar dhe nuk më keni kapur gjë mat apo në turp. Jam shumë krenare." Sepse nuk jam shtirur kur që jetoj një jetë ndryshe nga kjo që jetoj. Punoj shumë dhe shijoj lekun tim, qoftë në darka, pushime, apo veshje dhe çdo gjë tjetër, ka shkruar Casey.